Sob zotit shpërblem, bëni lutjen praktiftorit, në largo zot prej zjarit. Mirë se erdhe në mesin ton, Ramazani plot mëshirë, me iftare, me sifirë, muaji që na bashkon. Mirë se erdhe në mesin ton, Ramazani plot mëshirë, me iftare, me sifirë, muaji që na bashkon. Mirë se erdhe në mesin ton. Son të falet të ravia, e nashtohet dashuria, muslimanve ju qesh ftyra, zbuten zemrat nga mëshira. Son të falet të ravia, e nashtohet dashuria, muslimanve ju qesh ftyra, zbuten zemrat nga mëshira. Mirë se erdhe në mesin ton, Ramazani plot mëshir, me iftare, me sifir, muaji që na bashkon. Mirë se erdhe në mesin ton. Elhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Laqad qala Allahu tabaaraka wa ta'ala fi muhkam kitabihi al-karim ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, innahu huwa al-ghafuru rahim. Sadakallahu al-azim. Falendrimet dhe lavdrimet i takojnë Allahu Gjellëshan hu, të gjithë mëshishmit mëshiplot, i cili nga mëshira e ti e pakufishme i dërgoj njerëzimit për nga merin e fundit Muhammedin alehi salatu wasalam, si udhërëfjes për këtë botë dhe shpëtimtar për botën e arshme akhiret. E lusim Allahun Gjeleshan hu që të derdhe bekimin e ti bi pejgamberin alayhi salatu wasalam, bi familjen e ti të pastër, bi ashabët shokët të cilët i ndihmua në korat më të vështira dhe bi gjithë besimtarët musliman anë mban botës. Të nderuar antarë të qendrës islame shqiptare në Shtutgart dhe rrethin, vlezër dhe motra, të rinj dhe të reja dhe ju që po na ndiqni nëpërmjet rrjeteve sociale, më lejoni që në këtë ditë të bukur të agjerimit tu përshëndes të gjithve me përshëndetjen islame. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Vlezër dhe motra, pas jemi në ditët e fundit të muajt të bekuar të Ramazanit, dhe nuk në ngelet asgjë tjetër, për poste si besimtar musliman, sinqerisht të ndalimi dhe të mendojmë dhe të analizojmë çdo fjalë, çdo vepër, çdo punë tonën, dhe të mundohemi me mish e me shpirt, që këtë rahmet të madh që Allahu Gjeleshanuhu e kalshuar mbi besimtarët musliman në muajin e bekuar të Ramazanit, inshallah të gjithë ne ta shfrytëzojmë. Dhe nuk ka çka me fol diçka fi tjetër në ligjëratën e fundit që e kemi për këtë muaj të bekuar të Ramazanit, por posa ajo çka të gjithë ne e presim me të madhe, me shpirt dhe me zemër, që Allahu Gjeleshanuhu inshallah të na falë. Prandaj falja e Allahu Gjeleshanuhu është njëra prej emrave të bukur të Allahu Gjeleshanuhu në emrat Esmaul Husna, El Gafur, qka është falës, El Gafar, qka është i gjithë falësi, dhe a ka falës më të mirë dhe më të bukur dhe më të madhë se sa falja e Allahu Gjeleshanuhu. Prandaj besimtari musliman e ka për obligim, si që në ka porositur edhe pejgamberi alayhi salatu wasalam, që në këto net të fundit, sa ma shpesh të bëjmë duan të cilën kure ka pjetur Aisha radiallahu anha, i ka thënë ja Resulallah, në qofë se edhim kur do t'ishte nata e kadrit,
çfarë do të kishte qenë më e preferuar për ne si besimtar musliman të themi? Pejgamberi alayhi salatu selam ka thënë, dua që muslimani shpesh herë ta përdore fjalën apo duan Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. O Zot, ti je falës, e pëlqen sot faljen, prandaj na fal neve o Zot. Na fal neve o Zot në këtë ditë të bekuar të agjërimit, për arsye se ti je falës dhe vetëm ti je ai i cili fal. Është interesant se rahmeti dhe mëshira e Allahu Gjeleshanu dhe falje Allahu Gjeleshanu vlezër dhe motra nuk ka kufi. Mjafton që ne si besimtar musliman të ndalemi dhe të lutimi Allahu Gjeleshanu. Do të përmendim disa hadith kutsi, ku Allahu Gjeleshanu ka thënë, gjdo ditë thot, gjdo ditë deti i kërkon leje Allahu Gjeleshanu duke i thënë, o Zot, më lio thot që të mbis njeri unë, pasi aj thot ushqehet nga furnizimi itë, dhe përsëri e falenderon dikëndi tjetër. Gjithashtu edhe qiet i thonë, o Zot, na lejo që të shkatrojmë, thot njeriu, pasi ai thot ushqehet nga furnizimet e tua, dhe përsëri thot e falenderon dikën tjetër. Toka i thot Allahu Gjeleshanu, o Zot, më lejo thot që ta përpi, thot njeriu, pasi ai thot ushqehet me furnizimet e tua, ndërsa falenderon dikën tjetër. Po shiqoni vëllezër dhe motra, përgjigjen e Allahu Gjeleshanu që ka thot. Zoti u përgjigjet të gjithë tyre krijesave të ti dhe i thot, e lini thot robin tim, lini thot robin tim, pasi edhe ju nëse do të kshikrijuar thot atë, do të mëshironi si që e mëshiroj thot une Allahu Gjeleshanu. Në një hadith tjetër kutsi, Allahu Gjeleshanu thot, o biri i Ademit, përsa ko thot do me lutësh, dhe do shpresosh thot të kun Allahu Gjeleshanu humu, do t'i falë, thot, gjithë shka shka ke vepruar, pa pasu, thot, Allahu Gjeleshanu, asnjë problem. O biri i Ademit, nëse gjunahat e tua, thot, do t'arini, thot, kupën e qjelit, dhe do t'më kërkoje, thot, që t'i fale, thot, atë, unë do t'i fale, Allahu Gjeleshanu. O biri i Ademit, thot, Allahu Gjeleshanu, nëse do t'dile para meje, thot, ditën e kiametit, me gjunahat, thot, sa vetë toka, por nuk ke borë, thot, shirkë, nuk i ke bërë shok Allahu Gjeleshanuhu, do të vije thot me aq falje dhe me aq mëshirë thot Allahu Gjeleshanuhu. A nuk e shih një vëllezër dhe motra se çfarë mëshire të madhe ka Allahu Gjeleshanuhu? Prandaj ne do t'i cekim disa hadithe që janë shumë të rëndësishme për ta kuptuar se sa është falja e Allahu Gjeleshanuhu e madhe. Imam Bukhariu radiallahu anhu thot se pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë, një njeri thot e bën një gjuna, dhe i thot Allahu Gjeleshanuhu, o Zot, une e bara një gjuna. Prandaj më falë, thot mua. Allahu Gjeleshanuhu, qka të thot? E kuptoj, thot robi im, se ka një Zot që i falen gjunahat dhe dëshiron që të pendohet. Prandaj, thot Allahu Gjeleshanuhu, ta kam falur o robi im. Më pas, u kthie robi dhe përsëri bëri gjunahe. Dhe përsëri i thot, o Zot, une e bara gjunahe, më falë thot mua. Atër Allahu Gjeleshanu përsëri do të thote, e kuptoj robi im që ka një Zot, dhe i cili i falën thot gjunahat, dhe unë përsëri thot ja fali gjunahat. Dhe më pas bën një gjunat tjetër, dhe përsëri thot, o Zot, unë e bëra një gjunat, prandaj më falë thot mua, o Zot. Atër Allahu Gjeleshanu thot, e kuptoj thot robi im që ka një Zot, dhe që falën gjunahat, dhe dënohet për ta, ja kam falur, thot robi tim. Le të veproj robi im çka të doj, për deri sa kërkon, thot prej meje që unë t'ja fali ati, unë thot këm ja fal Allah, subhanallah. A shif një vlezër dhe motra që fa rahmetit të madh ka Allahu Gjeleshanuhu? Kur Allahu Gjeleshanuhu e malkoj shejtanin alehi lane, dhe ne edim se fjala lane, malkim, çka do thot, me ka kërkuar Allahu Gjeleshanuhu me e largu për rahmetit të ti. Dhe kënd e largon Allahu Gjeleshanu nga rahmeti i ti, wallahi wa billahi wa tallahi, nuk ka shpëtim për atë njeri, apo për atë krijes, as në dunja e as në akhiret. Atër kur Allahu Gjeleshanu e largoj shejtanin alehi lane për rahmetit të ti, shejtani alehi lane i kërkoj Allahu Gjeleshanu që t'i jap afat deri në ditën e kiametit. Dhe shka i tha, o Zot tha, une do t'i largoj njeri unë thad nga rruga. Prandaj Zoti ja pranoj atë. Dhe çka tha?
Në atë moment shejtani alehi lanë tha, betohem tha në madhështin tënde, tha o Zot, kjo do të vazhdoj të ajosh njeri unë, deri sa të ketë të shpirti në trup, pra do të mundohem që të largoj atë nga rruga yte. Allahu Gjeleshanu tha, betohem edhe unë tha, në madhështin time, që do të afalë tha gjunahat, për deri sa të kërkojnë tha ropt e mi falje për gjunahat e tyre. Duku unisun nga ki hadithi për nga merit alehi selatu selam, tregohet njëherë Davudin alehi selatu selam, Allahu Gjeleshanu i ka thanë, o Davud, sikur se ta din, thot, ata të cilet ma kanë këthirë të të shpinën, ndaj meje, pra ropt e mi, malin tim, thot, qka këm për ata, dhe për të penduar, thot, ata, do të shkrieshin nga mali për mua, dhe do të këshin vapuar, thot, njerëzit për kërkuar, thot, rahmetin tim. O Daud, kjo është dëshira ime dhe mali im për ata që ma kanë këthirë, thot, shpinën, Allahu Gjeleshanu. Po për ata që më adhurojnë thot mua, dhe për ata që më duan thot mua, qëfar rahmeti të madh ka Allahu Gjeleshanu? Prandaj thot Allahu Gjeleshanu, mua thot më vjen turp nga njeriu që i ngret duar, duke thënë, o Zot, dhe të mos i përgjigjem thot Allahu Gjeleshanu. Meleket i thonë, o Zot, ai nuk e meriton thot mëshirën tënde, se ka bë këtë, ka bë atë, ka bë atë gjuna, por Allahu Gjeleshanu do të përgjigjet atyre dhe thot, po, unë jam falës dhe më shiruës, jeni dëshmitar o melekt e mija, se unë thot, ja kam falur, thot, robit tim. Kur një rob gjunahqar ngre duar dhe qilit, duke thënë, o Zot, më falë, meleket e mshehin duan e tyre, pra e mshehin zërin e ti. Njeri u përsëri i ngre duar të lartë, dhe përsëri meleket i fshehin zërin e tyre. Deri kur, deri në herën e katërt, kur Allahu Gjeleshanu thot, deri kur thot dhe ta fshini thot zërin e robit tim, të përgjigjem o robi im, të përgjigjem o robi im, të përgjigjem o robi im, dhe të përgjigjem o robi im. Pra shiqoni vlezër dhe motra, se Allahu Gjeleshanu hu, mjafton që robi ti kërkoje Allahu Gjeleshanu hu, dhe ajnë nuk e këthen mbrapsht atë. Kjo është ajo për të cilën Allahu Gjeleshanu kërkon për neve besimtarë musliman që të jemi ata të cilët ne kërkojmë që Allahu Gjeleshanu të na i falë gjunahat. Nëse kërkojmë, të jeni të sigurt se Allahu Gjeleshanu ka me na falë gjunahat vlezëve motra. Kjo ishte falja dhe mëshira e Allahu Gjeleshanu në këtë botë. Le të shohim tani faljen e Allahu Gjeleshanu për ditën e kiametit. Shkoj një beduin, beduin një katundar, tek pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe e pyeti, o i dërguari i Allahu Gjeleshanu, kush do të kërkoj thot llogari për njerëzit ditën e kiametit? Pejgamberi alayhi salatu wasalam tha, Allahu Gjeleshanu. Atëherë beduini përsëri u përgjigj, a vet Allahu Gjeleshanu ja o i dërguari i Allahut? Tha, po pejgamberi alayhi salatu wasalam, vet Allahu Gjeleshanu ka me kërku llogari prej neve. Atër beduini busqesh. Kjo busqeshje i la për shtypje pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe i tha, për çka po busqesh ta o rob i Allahu Gjeleshanu? Atëherë beduini i tha, o i dërguari i Allahu Gjeleshanu, bujari thot kur ka në dorë diçka dhe fal, dhe kur kërkon llogari ai përsëri fal. A ka më bujar dhe më falës se Allahu Gjeleshanu? Atëherë pejgamberi alayhi salatu wasalam tha, Allahu të më shiroft tha, e ke thënë të vërtetën, a ka tha më falës dhe a ka tha më mëshirues se sa vet Allahu Gjeleshanu? Dhe nga mëshira e Allahu Gjeleshanu, se mëshirën Allahu Gjeleshanu e ka nda një 100 pjesë. Vetëm një pjesë e ka zbritur në këtë tokë. Dhe me anë të kësaj një pjesë të mëshirës së Allahu Gjeleshanu, Allahu i mëshiron njerëzit dhe të gjitha gjallënesat. Kur të vijë dita e kiametit, do t'i bashkangjit Allahu Gjeleshanu këtë pjesë me 99 pjesë tjera. Dhe atëherë Allahu Gjeleshanu nga kjo mëshirë do të përfitojnë të gjithë gjunaqarët në përjashtim të atyre të cilët i kanë bë Allahu Gjeleshanu shok. Këtë mëkat, këtë gjuna,
Allahu Gjeleshanuhu nuk e falen. Do të qëndroj dikush nga umeti im para Allahu Gjeleshanuhu ditën e kiametit, dhe Allahu Gjeleshanuhu do t'i thote, i hapi regjistrat e veprave të tia, kur do t'i hapi regjistrat 99 regjistrat të ti, se cila për ti shtrihet deri në horizont. Kur i shikon, do t'a kuptoj robi me mendjen e ti dhe do të thote se, vaj halli për mu, unë e thot, pas kam humbur. Në atë moment, o robi im, a ke ndonjë justifikim, thot Allahu Gjeleshanu për këto gjunjohë? Thot, jo, o zoti im. Atër përsëri do t'a pjese Allahu Gjeleshanu hu. Atë kam bën ndonjë padrejti me lekt e mia, kur ti ka shënuar, thot këto gjunjohë? Jo, o zoti im. Atër përsëri Allahu Gjeleshanu do t'i thote. Atë kam bërë unë, thot, ndonjë padrejti, kur janë shënuar këto dynjat o robi im, përsëri do thotë, jo o Zot. Atëre, mos kanë arritur, a nuk ka arritur, thot, mesajji im? Po, o Zot, thot, më ka arritur, thot, mesajji im, mesajji it. Atëre, Allahu Gjeleshanu do t'i thotë, a val, thot, mos nuk kemi vendosur ati ku është dashur? Jo o Zot, qitë shka ka qenë e përpikt. Atëre, Allahu Gjeleshanu thot, o robi im, a ke akoma një të mirë që nuk ta ka vendosur, thot, në peshorën tënde? Atër robi dhe thote, o Zot, i demoralizuar, po çka mund të bëje, thot, ajo një vepër e mirë që ndoshta e kam bërë, thot, une, që ti munde, thot, të gjitha këto 99 veprat e mia të këqija? Atër Allahu Gjeleshanu thot, a e dish, thot, a nuk e dish, thot, o robi im, se une, thot, nuk i bëj padrejti askujt? Atër me leket do t'i urdhoj Allahu Gjeleshanu dhe do t'i thote, sjelin e thot atë një karton. Dhe kur ta sjelin atë, atër do t'a vinë në peshojën e ti, prapë robi do t'mendoje se, a valë, qka ka me bo, thot, vetëm një karton i vogër prej veprave të mija. Atëre, ajo ka me i rëndu kur ta vendosin me leket në peshojën e Allahu Gjeleshanu hu, kjo kartë, kundrejt 99 regjistrave me gjunahe, kjo ka me rëndu. Dhe atër ki robi ka me uhabit. Qfar ka qenë e shkruajt më në atë? Fjala, La ilahe illallah, Muhammed Rasulullah. Nuk ka zot tjetër përvec se Allahu Gjeleshanu hu, dhe se Muhammedi alehi salatu wasalam, është robi i ti. Kur vendoset në peshore, me njëherë rëndon krahun e punëve të mira. Prandaj pejgamberi alehi salatu wasalam ka thënë, nuk ka, thot, në peshorën e Allahu Gjeleshanuhu, diçka, thot, më e rëndë, se sa çkafi, se sa ajo, thot, fjala e Allahu Gjeleshanuhu, La ilahe illallah, Muhammedar Rasulullah. Po ashtu të regon pejgamberi alehi salatu wasalam se ditën e gjikimit, Allahu Gjeleshanu do t'i thot e robi të vetë, o robi im, afro, thot, më pranë, dhe do t'afrot më pranë, kur do të mbuloj e thot drita e Allahu Gjeleshanuhu nuri i ti. Më pas thot, do të lëshoj e Allahu Gjeleshanuhu një perde, me qëllim që mos të ndëgjojnë të qeret bisede në mes ti dhe në mes Allahu Gjeleshanuhu. Dhe do t'i thot e Allahu Gjeleshanuhu, o robi im, e mban mend filan gjunahin? O robi im, e mban mend filan gjunahin? Dhe kështu me radh, kret kam i aradhit Allahu Gjeleshanuhu, sa që robi do të mendoj e se, ajmë është i humbur. Por Allahu Gjeleshanu do t'i thote, unë t'i mbulova, thot, këto gjunahe në dunja, dhe t'a fala, thot, edhe sot. Shko o robi im, pasi të kam falur, dhe jam i kënaqur, thot, për teje. Shko dhe hir, thot, në gjenetin tim, i cili është i pakufish. Në një hadith tjetër, pejgamberi alayhi salatu wasalam, thot, do të vijë, thot, një njeri ditën e kiametit, duke mbajtur, thot, në dorën e ti, librin e ti, dhe të veprave të tia. Dhe Allahu Gjeleshanu ka me i thënë, lexoj, thot, librin tënd. Do të filloj që të lexoj, sa herë që e lexon, thot, të mirat, i zbardhet, thot, fytyra e ti. Pra sa herë që i lexon veprat e mirat e ti, i zbardhet fytyra e ti. Po sa herë që i lexon veprat e këqija, do t'i nxihet, thot, fytyra e ti. Zoti do t'i thot përsëri, pasi të lexoj të gjithë, o robi im, ti kam falur, thot, gjunahat. Prandaj, lexoj, thot, edhe një herë librin tim. Kur i lexon përsëritë i herë, kur të lexoj ato veprat e mira, përsëri fytyra e tij ka më uzbar. Në vend të veprave të këqija,
për sëri ka me i lexu veprat e mira, që Allahu Gjeleshanuhu ja ka falu. Shikoni njërës, se sa Allahu Gjeleshanuhu është falësi i madh. Njërzit nga jash do të shohin nga lark atë, duke i ra dhe sa her që ja falen Allahu Gjeleshanuhu, ki do t'i bjerë në sejde Allahu Gjeleshanuhu. Njërzit nga jash do të shohin nga lark dhe do të thonë, shikoni atë njëri, vazhdimisht është duke ndetur thot në sejde. Ai duhet të jetë nga njerëzit që nuk ka pas gjunahe në dynja. Subhanallah, Allahu Gjeleshanu e ndryshon edhe pamjen, edhe botkuptimin, edhe mendimin e njerëzve që për këtë njeri të mendojnë vetëm atë çka është e mirë. Prandaj çka është me rëndësi ne të jetë të cekim këtu, është edhe ajo që pejgamberi alayhi salatu wasalam tregon momentet më interesante çka do të jenë për ne besimtarët musliman në ditën e kiametit, do të hijë thot besimtarët në xhenet. Por do të ketë thot pejgamberi alayhi salatu wasalam akoma njerëz për umetit tim, çka do të jenë thot ku në xhenem. Atëherë Allahu xhaleshanhu do t'ja mundsoj pejgamberit ton Muhammedit alayhi salatu wasalam duke thënë, o Zot umeti im, o Zot umeti im. Atëherë pejgamberi alayhi salatu wasalam do të marrë urdhën nga anë Allahu xhaleshanhu ku do t'i thotë, shko dhe nxin nga zjarmi i xhehenemit. Kush ka pasur thot besim sa kokra e elbit. Atëherë do të shkojë thot do të nxjerrët nga një grupi i madh prej xhehenemit. Përsëri do të kesë shumë në xhehenem. Atëherë Allahu xhaleshanhu përsëri do t'ja mundsojë pejgamberit ton Muhammedit, i cili do të thotë, o Zot umeti im, o Zot umeti im. Atëherë Allahu xhaleshanhu do t'i thotë, shko dhe nxjerr thot nga zjarmi i xhehenemit kush ka pas thot iman sa një therrës. Dhe do të dalin thot një grup i madh prej xhehenemit. Përsëri pejgamberi alayhi salatu wasalam do të thotë, o Zot umeti im, o Zot umeti im. Atër Allahu Gjeleshanu do t'i thote, shkothët dhe nxin nga zjarmi i xhehenemit kush ka pas sa një atom iman në zemrën e ti. Dhe edhe kjo, pasi të nxjeni shumë prej xhehenemit, për sëri do t'ket njerës të cilët do t'ket në xhehenem. Atër Allahu Gjeleshanu do t'ot, ndërmjetësuan thot me lekët, ndërmjetësuan thot shahidët, ndërmjetësuan njerëzit e mirë, ndërmjetësuan thot edhe pejgamberi im, Muhammedi alayhi salatu wasalam, tani thot nuk ka ngelur vetëse mëshira ime. Dhe Allahu Gjeleshanuhu me mëshiren e ti do të kthehet thot çdo njeri thot i cili thot ka shqiptuar fjalën la ilahe illallah Muhammadur Rasulullah, Allahu Gjeleshanuhu do ta nxjerrë nga zjarmi i xhenemit. Por kur do dalin këto, trupin e tyre do ta kenë si qimir. Atëherë do të lahen në një lum që e ka lumi i jetës, që do t'jape gjallëri Allahu Gjeleshanuhu. Mirë po kur do t'hinë në gjennet, në balin e tyre, do t'jen të shkruatur, këto janë të shpëtuarit e Zotit nga zjarmi i gjehenemit. Por Allahu Gjeleshanuhu do t'u thote, këto janë gjehenemlit, të cilët nga dan nga zjarmi i gjehenemit, por Allahu Gjeleshanuhu kanë shpëtuar me mëshirën dhe rahmetin e Allahu Gjeleshanuhu. Vëllezër dhe motra, pasi është kjo edhe ligjërata e jonë e fundit dhe në ciklin e temave që kemi mbajtur këshillat e iftarit, ne lusim Allahun Gjeleshanuhu, inshallah Allahun Gjeleshanuhu, të gjithve neve për hir të muaj të bekuar të mëshirës së Allahun Gjeleshanuhu, inshallah Allahun Gjeleshanuhu na i falen gjunahët, inshallah Allahun Gjeleshanuhu na i pranon agjerimin, inshallah Allahun Gjeleshanuhu na i pranon ibadetet me të cilet ne jemi munduar që ti afromi rahmetit të Allahu Gjeleshanuhu në këtë muaj të bekuar. Prandaj e lusim Allahu Gjeleshanuhu, inshallah Allahu Gjeleshanuhu, çdo lutje, çdo dua, çdo dhikr, çdo zekat, çdo sadakatul fitr, me cilin jemi munduar që ti afromi rahmetit të Allahu Gjeleshanuhu, inshallah Allahu Gjeleshanuhu ne ka pranuar. Prandaj vëllezër dhe motra, nuk na ngelet gjë tjetër, vetëm unë në emrin tim personal u kërkoj të gjithve halalok, se në qofë se nuk kam arritur deri të kju me mesajet e mija atë që ka keni dashur ju, por jemi munduar që ta knaqimi Allahun Gjeleshanuhu, nëse ajo është i knaqur me ne, shpresojmë që edhe ne të jemi të knaqur me gjithë ata besimtar musliman të cilët Allahun Gjeleshanuhu ka mundësuar që ta agjërën muajnë e Ramazanit, deri në takimet e rath e arshme, inshallah Allahun Gjeleshanuhu në takon
dhe bashkërisht si qemi qenë të takuar në muajin e bekuar të Ramazanit, na takon Allahu Gjeleshanu edhe në Xhennetul Firdaus, dhe ne përsëri do të ndëgjohemi ditën e Bajramit në ora 6:30, duke shpresuar që Allahu Gjeleshanu të na mundsoje që bashkërisht të përjetojmë edhe begatit e fitër Bajramit. E lusim Allahu Gjeleshanu hu që gjithë besimtarët musliman deri në atë ulonën mbrojtjen e Allahu Gjeleshanu hu. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر لا